is the best. Londor, te vite, nimeni nu ați e pregătini. I se zime të batëreja, që të bibojnë, para festimit që të të kemi të shmejtë në anë a vashtu, do të kërit të kam vale e kam nga i neje, Augustinit edhe Veselit, dhe grupit ton me dhomen e Veselit në Gjakov, njëse në këni ardë, sa të mujnë do të këndojnë e do të aktojnë.
Vașova tot dit, ia ne-am